And to your left. Redaktorja e Vogue, Anna Wintour, është në qendër të kritikave pas akuzave për racizëm në revistën e modës. Wintour më vonë kërkoi falje duke thënë se ajo nuk bëri sa duhet për të ngritur zërin e personelit të saj afrikano-amerikan, ndërsa në të kaluarën ka publikuar imazhe dhe histori që ishin të dëmshme ose jo tolerante nga pikpamja racore dhe kulturore. She is entitled. Ajo mendon se kjo është e drejtë e saj. Unë mendoj se ajo kurrë nuk do të lejoj asgjë të pengoj privilegjin e saj të një gruaje të bardhë. Kritikat pasoi një email drejtuar personelit nga zonja Wintour, e cila ka punuar në Vogue për më shumë se 3 dekada, me të cilin mes tjerash thuhet: "Nuk mund të jetë lehtë të jesh një punonjës afrikano-amerikan në Vogue dhe jeni një numër shumë i vogël. E di që nuk është e mjaftueshme të themi se të bëjmë përmirësime në këtë aspekt." Por ne do ta bëjmë këtë. We have for far too long, I think, engaged in business as usual. Për një kohë shumë të gjatë, unë mendoj se jemi angazhuar në biznes të zakonshëm dhe kemi publikuar artikuj dhe imazhe që nuk kanë avancuar agjendën në njerëzve me ngjyrë dhe grupeve të tjera të marginalizuara në këtë vend. Prandaj unë mendoj se njerëzit që po protestojnë në të gjithë vendin, por edhe të tjerët janë thjesht të ngopur dhe kuptojnë që ne kemi arritur në këtë moment kritik. Tani është koha që njerëzit ose të bëjnë diçka domethënse ose të largohen. Now it's time for people to either step up and do something meaningful or to step down. Disa industri kanë filluar të marrin masa. Revista amerikane Harper's Bazaar së shpejti do të ketë kryeredaktorin e parë afrikano-amerikan në historinë e saj 153 vjeçare. PepsiCo po tërheq markën e pekmezit 131 vjeçar Aunt Jemima, duke thënë se kompania e kupton që origjina e personazhit të përdorur në shishet e këtij produkti është e bazuar në një stereotip racor. Kompania amerikane njoftoi gjithashtu një iniciativë 5 vjeçare prej 400 milion dollarësh për të ndihmuar komunitetin e afrikano-amerikanëve dhe për të rritur përfaqësimin e tyre në radhat e saj. Unë shpresoj që ky reflektim do t'i bëjë njerëzit që ta shikojnë nga një pikpamje tjetër shoqërinë, mënyrën se si ata bëjnë biznes dhe ecin përpara, duke u siguruar që ata janë në anën e duhur të historisë, duke punuar në mënyrë aktive për të përfshirë gratë dhe njerëzit me ngjyrë në këto vendime të rëndësishme. Në sport, komisioneri i Ligës Kombëtare të Futbollit Amerikan, Roger Goodell, i cili javën e kaluar u kërkoi falje lojtarëve për injorimin e shqetësimeve të tyre për racizmin, vendosi të ndaj 250 milion dollar për këtë çështje gjatë 10 viteve të ardhme. We the National Football League, ne Liga Kombëtare e Futbollit, dënojmë racizmin dhe shtypjen sistematike të afrikano-amerikanëve. Në industrinë e televizionit dhe filmit në Shtetet e Bashkuara, pushimi i katër aktorëve të serialit Vanderpump Rules, caktimi i një afrikano-amerikani në rolin kryesor në emisionin Bachelor dhe premtimi për diversitet dhe gjithë përfshirjen nga Akademia e Arteve Motion Pictures tregojnë një ndërgjegjësim të ri rreth problemeve racore dhe një premtim për të përmirësuar gjendjen.